ka informacione të brendshme ose ka bashkëpunim me punonjës të brendshëm. Kur ekzekutohen. Ekzekutohen. Ne po të shikoni vlerat e mara ose rasti i Italisë, në momentin e grabitjes funksionoi sistemi i shkumës. Rastet e monedhave duhet shoqërohen edhe me sistemet e ekzekutimit të monedhës në rastet e grabitjes, që mund të jetë boja ose në qoftë se e largon dhe ka një sistem që largohet në një distancë caktuar monedha, bëhet ekzekutimi i saj. Pra të mos kenë mundësi që të vlej dhe në rastet që do t'i dekurajoj personat për grabitjen e monedhës. Unë vlerësoj shumë masat e sigurisë që duhet të ndërmeren për transportin e vlera monetare, duke krijuar përgjegjësi, por duke ndryshuar dhe teknologji. Sistemet e transportit vlera monetare kanë një kategori caktuar furgonësh, por njëkohësisht mendoj që ka ardhur koha edhe për bizneset, të cilët depozitojnë dhe monedha flen, sidomos gjatë kohës e premte ashtuna e diela, dhe ata mund të bëhen burime rrezikesh për grabitje dhe sulme ndaj tyre. Dhe duhet shikohet ndoshta momenti i rikrijimit o të kushteve brenda tyre ose të bankave tranzite që funksionojnë në disa vende të Bashkimit Evropian, ku kjo monedhë shkon në një bankë tranzite dhe pastaj kalon në bankën për depozitim, që të mos kemi monedha që flejnë në subjekt dhe ata mund të bëhen objekt sulmi për grabitje, por edhe rrezik për jetën e punojësve apo të atyre persone që i shërbejnë në këta institucione bankare. Po, shumë e drejtë. Në fakt, pas çdo rasti mundohemi të diskutojmë pikërisht për nxjerr disa mësime, vetë biznesi në fjalë, apo edhe të ngjashëm pikërisht për të rritur standardet e sigurisë. Pra në këtë rast, zoti Softa, mund të kërkohet ndoshta edhe një bashkëpunim ndërmjet shtetit dhe privatit, apo në rastin e bankave përgjegjësia i takon pra tërësisht pronarit, personit në fjalë? Shiko, disa shërbime private, të cilët të ruhen nga shërbimet e ruajtjes dhe sigurisë fizike private, janë nën kontrollin e policisë shtetit, e cila i kontrollon ata lidhur me zbatimin e detyrave që ato kanë. Kanë rregulloret, kanë marrëveshjet midis bankës apo të filialeve ku ata kanë marrë këtë shërbim, por shërbimet e tyre janë për dëshiruar. Ata nuk kanë asnjë lloj mase, qoftë për mbrojtjen e jetës tyre, qoftë për mbrojtjen e personelit apo të ketë një forcë reaguese. Ata janë kthyer në punonjës që një pjesë e tyre merren vetëm me hapjen dhe mbylljen e derës, ku dyert janë pothuajse jo nganjëherë në disa raste jo funksionale, dhe merren më shumë me dhënien e numrave të personit të radhës, kush do të hyjë shërbimi apo kush do të shkojë tek sporteli i marrjes së monedhës. Dhe nuk janë tek detyrat e tyre funksionale. Prandaj kjo duhet të rishikohet. O marri banka punës së brendshme dhe të kryejë detyra të tilla, ose duhet të ketë shërbime të cilat duhet të jenë me uniformë dhe të pajisur. Dhe njëkohësisht shërbimet duhet të jenë të tilla që sistemi i funksionimit të kontrollit me detektor, që do të jetë nëpërmjet portave, mbyllse dhe hapse, do të jetë shumë i kontrolluar. Nëse personi do të kishte ndodhur, ishte armatosur, do të ngelte midis dy dyrëve, personi nuk kishte çfarë të bënte, do të kishte i ngelur i bllokuar, sepse sistemet e kontrollit të tilla nëpërmjet detektorëve, kur sistemi i metalit është i tillë, nuk do ta lejonte fare të hynte atë brenda sistemit